Rritet numri bizneseve të rinj që janë regjistruar për herë të parë për vitin 2017 krahasuar me një vit më parë. Janë rreth 100 biznese të vegjël, më shumë që janë regjistruar pranë drejtorisë rajonale Tatimore Korç. Sipas dhënave nga kjo drejtori, ulje ka patur për numrin e bizneseve pasiv nga 919 që ishin për 2016 në 459 për këtë vit. Për regjistrimin e bizneseve kanë ndikuar sipas drejtorit të shërbimeve panditase dhe aksionet e herpasershme të hetimit Tatimor kundër informalitetit. Janë regjistruar të rinj 1328 biznese të përgjegjësive të ndryshme tatimore. Kemi një trend të rritës përsa i përket numrit të tatim paguze të regjistruar për herë të parë, por nga ana tjetër, ajo që thatë ju për kalimin e bizneseve në regjimin pasiv, në total për periudën e vitit 2017, janë 459 biznese që kanë kaluar në regjistrim pasiv. Si problemi se si kalon një biznes në regjistrin pasiv, legjislacioni është prej qartë, arsyet janë të ndryshme, sidomos numri më i konsiderueshëm i këtyre është nga mosdeklarimet e tyre gjatë periudhës së vitit 2016. Dhe rezulton që pjesa më e madhe e tyre ose janë transferuar, ose janë larguar, ose kanë emigruar, por për neglizhenca të tyre të deklarimeve në sistem, dhe sistemi vazhdon t'i kalojë automatikisht në regjimin pasiv. Kjo është arsye kryesore. Publikimi listës së bizneseve pasive dhe aktive në faqen zyrtare të drejtorisë së përgjithshme të tatimeve sipas tasës ka për qëllim mbrojtjen e bizneseve aktive që të mos kryejnë transaksione me biznese që kanë borxh të lartë dhe janë të deklaruar pasiv. Gjithmonë këto bëhen publike për të gjithë bizneset për të qenë të kujdesshëm me veprimet që ata kryejnë gjatë transaksioneve të shitjes apo të blerjes të produkteve. Sepse mund të ketë patur raste që bizneset që janë në regjimin pasiv ndonjëherë figuron që mund të kenë kryer edhe transaksione shitjeje ose blerje të mallrave. Subjektet që kanë kaluar në status pasiv nuk kanë bërë vetë deklarimin për një periudhë 12 mujore dhe në rastet kur deklarojnë në QKR mbylljen e veprimtarisë së tyre tregtare.